Tirana e Gnatia është finalja e Kupës së Shqipërisë për edicionin 2022-2023. Takimi do të zhvillohet ditën e njëjtë në orën 19:00 në stadiumin Elbasan Arena. Për të folur më tepër për këtë sfidë do të zhvillojmë një intervistë me trajnerin e Gnatias, Edlir Tetovën. Zoti Tetova, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi, urime për sezonin që keni bërë, keni mbritur në finalet kupës, një ndeshje shumë e rëndësishme për skuadrën tuaj, por edhe për ju për personalisht. Si është përgatitur kjo sfidë kaq e rëndësishme? Atëherë, përveç faktit se siç e dimë gjithë, Egnatia nuk është më një surprizë. Objektivat e mirë synuara në fillim të sezonit tashmë janë një realitet. Kjo me anë të kampionatit. Ne kishim një objektiv për dalin kupat e UEFA-s, kjo gjë u arrit me anë të kampionatit, por mrekullisht jemi dhe në finalin e kupës së Shqipërisë. Shpresojmë të bëjmë më të mirën nesër ndaj Tiranës. Keni pasur kohë mjaftueshme për ta përgatitur këtë ndeshje për shkak se objektivin vendin e tretë Evropë kishit arritur para përfundimit të kampionatit. Sa ju ndikon ky faktor tek skuadra tuaj? Atëherë, mendoj është e vërtet, kemi pasur kohë ta përgatisim ndeshjen, por edhe Tiranës i mungojnë disa lojtarë, kështu që është një risk për ata se si do ta përgatisin dhe ne duhet të përshtatemi. Për vetë faktin sepse Tirana ka një eksperiencë madhe në Kupa, është ekipi më i titulluar në Shqipëri, por kjo është vetëm një ndeshje dhe shpresojmë të marrim maksimumin nga ndeshja, pse jo dhe të na përfshihet neve Kupa. Megjithatë, zotit Tetova, Tirana është e plagosur në këtë ndeshje. Mungon thuajse gjysma e ekipit e bën më të thjeshtë për ju ky fakt. Si e ke përgatitur ekipin në këtë aspekt? Çfarë ju ke thënë lojtarëve? Pasi dihet që pjesa dërmuese e Tiranës nuk është në këtë sfidë për shkak të vendimit të disiplinës. Atëherë, mendoj që megjithëse Tiranës i mungojnë lojtarë, e thash më përpara, Tirana është mësuar me finalet, është mësuar me kupat. Pavarësisht kësaj, është Tirana, është ekipi më i titulluar, kështu që është një ndeshje. Me një ndeshje ndodh gjithçka, por kjo nuk do të thotë që të ketë nga ana jonë ndonjë nënvërsim apo jo, sepse ne e kemi për herë të parë. Por uria e lojtarëve shikohet dhe mendoj që do të jetë një ndeshje shumë e bukur. Në përballje direkte ndërmjet Tiranës dhe Egnatia, statistikat flasin për ekipin Bardhë Blu, i cili ka dominuar në 15 ndeshjet e fundit me vetëm 3 barazime dhe sfidat e tjera i ka fitore. E ndërlikon edhe më tepër këto statistika, mendon që janë të rëndësishme, si ndikojnë tek ju, tek skuadra, apo janë thjesht statistika? Është vërtet, historiku flet i ndeshjeve të kampionatit flet për Tiranën, por kjo është komplet një gjë tjetër, sepse është finale, është kompeticion tjetër, luhet një për një. Mendoj që do ketë detaje shumë bukura dhe ai që do të jetë më pak i gabueshëm mund të triumfojë në ndeshje. Ju kam poshtur Tirana edhe në përballje direkte në kampionat. Gjatë sa periudhe keni menduar se cili mund të jetë çelësi i suksesit, formula se si mund poshtet ekipi shejt në këtë ndeshje kaq të rëndësishme për ekipin tuaj? E thash, është kompeticion tjetër, kupa është diçka tjetër, kampionati është diçka tjetër. Okej, flasim për ekipin më të, si themi, me kupa më shumë nga gjithë ekipet e tjera, por kjo nuk do të thotë, nuk ka lidhje fare me ndeshjet e tjera, ne do të bëjmë maksimum për të marrë më të mirë në këtë ndeshje. Edhe ju keni një ekip solid, i cili është vlerësuar gjatë sezonit, ka pasur performanca vërtet pozitive, duke siguruar Europën, ka marrë komplimente për paraqitjet në fushë dhe kjo jep më tepër siguri, pasi ka dhe futbollist me eksperiencë, të cilët kanë luajtur ndeshje të rëndësishme, kanë luajtur finale, kanë luajtur në kompeticione europiane. Kjo jep më shumë siguri për të arritur këtë objektiv, pra të flasim pak më tepër edhe për ekipin tuaj, jo vetëm tek kundërshtari. Po, është vërtet, në ekip kam lojtarë me eksperiencë që din shumë mirë se ç'duhet në të tilla finale. Por siç e theksoj dhe e riteksoj prap, është një finale ku ai që do gabojë më pak, ai do ta fitojë ndeshjen. Ndërkohë për të ndalur pak te grupi, është e gjithë skuadra në formën maksimale për këtë sfidë, si është situata dhe nuk e di a ka premtuar presidenti ndonjë premje ose dihet që gjithmonë japin edhe një impuls më tepër, pavarësisht se në një finale të gjithë duan ta fitojnë. Atëherë ne kemi një flasim një filozofi ndryshe
këtë klubi jon, që çdo gjë që që është në klub, nuk premtojmë gjëra përpara ndeshjes, po besoj sepse presidenti edhe gjatë ndeshjeve të tjera në kampionat nuk është se ka lënë pas dore ekipin nga premjet, por mendoj që diçka do ketë me patjetër, sepse kjo gjë, nëse në rast triumfi, kjo do të jetë histori më vete për klubin tonë. Zotit Dodova, të pyes pak për sezonin në përgjithsi. Si do ta konsideronit ju, sepse ka qenë një periudhë vështirë, morët ekipin, e ndërtuan mërkatën e verës, më pas pati një largim nga skuadra e Ignatias, u rikthyet si drejtor sportiv dhe morët sërish ekipin duke i kualifikuar direkt në Europë, por i çuat dhe në finalet Kupës Shqipërisë. Si do ta konsideroni këtë sezon edhe në aspektin individual, për ato që keni bërë, se jeni një nga trajnerët e gjeneratës së re, ju Shej, pra disa trajnerë të rinj që kanë ardhur në futbollin shqiptar. Dhe kanë bërë mirë, Amataj, pa arruar edhe Martinin, i cili ka qenë tek Teuta, një sezon pozitiv i ti. Besoj, unë jam një dekad pak më i vogël se trajnerët që lart përmendët, por megjithatë më bëhet qefi që është hapur rruga ose ka hapësirë për trajnerët e rinj dhe besoj që mendoj më tepër që duhet të ketë më shumë hapësirë në kampionatin shqiptar për trajnerët e rinj. Nëse gjithmonë është në favor të klubit që ata kanë ide të reja për të futur në klub. Dhe kjo mendoj që është një gjë shumë e mirë për ne trajnerët e ri. Por se kurse për sa i përket ecurisimit tek Ignatia, okay, ishte një fillim mendoj që shumë i mirë, në ndeshjet e para jo dhe aq i mirë, filluam sa u stabilizu grupi. Pastaj rezultatet, barazimet, duke ditur që objektivat e klubit ishin në UEFA, ajo ftoja në tabel në vëndet e fundit, bëri që dhe shkarkimin tim, por me mirëkuptimin e të dyja palve. Unë e kam riteksuar dhe në intervjisat e tjera, që shkëputja ime ka qenë, thjesht unë jam largu nga ekipi, por telefonatat ose marrëdhënien me klubin i kam pas shumë të afërta, dhe kjo gjë bëri dhe rikthimin tim si drejtor tek klubi. Më pas rezultatet përsisht gjërave të mira që unë e falenderoj dhe trajnerin Duro për punën që bëri gjatë një faze. Mendoj që ka gjithmonë një ngërç për të gjithë dhe mendoj që gjërat shkuan ashtu siç duhet, paktën për pjesën time flas dhe jo për atë. Dhe jemi këtu ku jemi sot që gëzojmë këtë gjë bashkë si qytet ose si klub që jemi në kompeticionin e Kupës UEFA. Për të ndalur pak edhe tek kompeticioni UEFA's Conference League ku ju të merreni pjesë. Skuadra ka një pjesë mirë e futbollistëve, kanë kontrata afatgjate, por si do të jetë situata me ta? Do të kenë ndryshime, si e keni planifikuar se pak kohë më parë ju rinovuat kontratën, por gjithashtu edhe disa futbollistë tjerë të skuadrës? Po, shumica e lojtarëve janë me kontrata 3-vjeçare, nuk ka asnjë një lojtar me kontratë një vit që ti përfundoj, grupi është i plot, nuk do të lëvizë asnjë nga skuadra, të paktën deri në këto momente, sepse ne do sigurisht do diskutojmë me lojtarët, sepse ai që nuk është i kënaqur në klub, normalisht nuk kemi pse të marrim njëri me zor po themi, por me që dieni kam në grup mendoj që do të jenë gjithë të pranishëm në stërvitin e 12 qeshorit. Sa i përket Mercados, duhet bëj pyetje tani pak edhe nga cmuesi, se është e vështirë të zgjedhësh, megjithatë do doja një emër, cili është ai lojtar që ju keni afruar gjatë kësaj periudhe dhe ka qenë shkëlqim i vërtet i Ignatias që ka bërë shumë të tepër se të shpritej. Atëherë mendoj që të gjithë kanë bërë një punë të mirë. Sidomos afrimet i janarit janë shumë mira, por duhet harrojmë edhe me Mollin, i cili është një lojtar që deri pak kohë ka qenë në kombëtare, që i ka dhënë një siguri shumë të madhe mbrojtjes. Me këtë gjë ne kur mbyllëm kampionatin, jo rastësisht dolëm me mbrojtja më e mirë e kampionatit. Por vlen për të përmendur Duamena, Kasa dhe Paulackas, dy brazilianët, Jackson edhe Fernando, po dhe gjithë pjesa tjetër e ekipit janë një grup që janë sinkronizuar mrekullisht midis njëri tjetrit dhe ndjekin të tollën.
Ndrojmë në linjë dhe ndjekim edhe shkurtim mirë se çfarë ka thënë trajneri Tiranës Orges Shej në prag të finales kupës dhe kthehemi për të bërë dhe një koment fundit. Okej. Okay. Mendoj që është trofe. Më vjen vetëm maksimumin ta ta interpretojmë mirë dhe të mundohemi ta fitojmë. Edhe pse kemi vështirësi dhe pse kemi kontingjent pak të tash, edhe pse kemi ndeshje çdo 3 ditë, është një kompeticion që don vlerësim dhe këtë kemi munduar të japim që në fillim kur është kur ka nisë ky kompeticion që është komplet ndryshe nga kampionati, po në fund para është trofe. Dhe trofet janë shumë të rëndësishme për gjithë secilin, por sidomos për klubin. Unë thash që kemi vështirësi edhe në plotësimin e formacionit, por kjo nuk është se ne do të futemi në fush duke qartë, që s'kemi lojtarë, ose ka ndodhur kjo, ka ndodhur ajo, do të futemi në fush me besim, me autoritet, si që takon fanerës të këtij klubi, dhe kemi plotësuar skuadrën edhe me kontingjent nga ekipi U19, kështu që do të futemi me mendimin. Do futemi në fush me mendimin për ta fituar ndeshjen, thot edhe trajneri i Tiranës Orges Shej, do të kemë edhe në dispozicion futbollist nga U19 që u shpall kampione e Shqipërisë. Pra, të gjithë kërkojnë ta fitojnë kupën, po si mund ta fitojë Egnatia kupën, zotit e tova? A mund plotësohet ai puzzle i fundit sepse një copës ka mbetur për të qenë një sezon perfekt? E kuptoj, sigurisht vlerësoj çdo fjalë që tha dhe trajneri Shej. Mendoj që do të jetë një ndeshje luftuar, është tamam trofe, këtu nuk ka lidhje se kush lun, sepse një 90 minutash ose po themi 120 minutash është trofe në fund fundit dhe gjithë secili do të bëjë maksimumin, do të bëjë sakrificë për të shkuar drejt asaj kupe. Ju dhe Shej jeni shok shumë të mirë dhe jashtë fushave, dikur keni qenë pjesë e stafit të ti. Shej ka fituar shumë kupa, megjithatë kjo do të jetë veçantë për ju. Kush do ta fitojë këtë duel dhe a keni pasur në një komunikim ditët e fundit? Jo, ç'është vërtetë, s'kemi pas komunikim, por komunikimi besoj do të jetë në fush. Edhe kam përshtypjen që do t'i urosh suksese, po pas finales. Pa tjetë. Mirë, Edlir Tatova, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin, të uroj shumë suksese në finalet kupës. Faleminderit për ftesën.